Nderuar qytetar, ministrja fatkeqësisht e arsimit Besa Shahini i ka vënë minat autonomisë universitare me një vendim tjetër paligjshëm që tregon padurimin për zëvendësuar në mënyrë antikushtetuese rektorin e Universitetit Tiranës me militant partijak apo pazargji të pushtetit. Me drejt, sot shumë kolegë nga bota universitare dhe nga politika po thonë se Edi Rama po kërkon të bëj sot me Universitetin e Tiranës atë që nuk mundi ta bënte dot me Shullazin 3 vjet më parë për të vendosur nën kontroll politik çdo hallk të Universitetit të Tiranës. Jo vetëm vendimi i djeshëm i Besa Shahinit për pezullimin e rektorit është antikushtetues dhe i palishëm, por dhe vendimi i sotëm i ministres fatkeqësisht të arsimit është në kundërshtim flagrant me ligjin për arsimin e lartë. Komandimi i një rektori të ri, pa pritur vendimin e presidentit, është në shkeljet plot kushtetutës dhe të ligjit. Ligji nuk ja jep ministres këtë kompetencë. Në asnjë nend të ligjit të arsimit lartë, i cili rregullon autonominë e universiteteve, që nga procedura e zgjedhjes dhe deri tek ndërprerja e parakohshme e mandatit të rektorëve, nuk flitet për të drejtat dhe drejtën e ministrit të arsimit për të komanduar rektorin e ri, sipas nenit 39.10 të cituar dhe në urdhrin e pezullimit, ministri i propozon presidentit shkarkimin e rektorit. Në rast mos shpreje nga ana e tij për një muaj, ai shpall zgjedhje. Pra ligji, citimin e keni këtu, para këtij neni është referuar vetë ministrja në urdhrin e saj. Pra ligji i arsimit lartë nuk parashikon asnjë komandim dhe asnjë ekzekutim shkarkimi pa fjalën e fundit presidentit. Nxitimi për të thelluar palishmërinë nga ministrja fatkeqësisht e arsimit tregon padurimin e Edi Ramës për të vendosur nën kontroll të plot universitetin më të madh në vend duke komanduar një rektor falso. Për të marrë nën kontroll universitetin, Rama po shfrytëzon edhe mungesën e gjykatës kushtetuese, siç po bën për çdo akt me cilin vjedh dhe dhunon shqiptarët. Për këtë vendim palishëm, ministrja fatkeqësisht e arsimit duhet të ishte shkarkuar më njëherë. Mbrojtja e saj tregon se projekti për kapjen e Universitetit Tiranës është projekt i drejtpërdrejt i Edi Ramës. Me shullazët e rinj në krye të Ministrisë së Arsimit dhe të Universitetit Tiranës, Edi Rama mund të vjedh ndonjë tender apo pronë të universitetit, por nuk ka për t'ia dalë që t'i mbyll gojën pedagogëve dhe studentëve. Faleminderit.